Hello everyone. Sekretari Amerikan i shtetit Antony Blinken në letrën që i ka dërguar presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić, ndër të tjera kërkoi nga leadershipet në Kosovë e Serbi që të bëhen gati për kompromise të vështira. Jam i bindur se normalizimi marrëdhënieve ndërmjet Serbisë dhe Kosovës do të sjellë siguri dhe prosperitet për Serbinë dhe të gjithë qytetarët e Ballkanit perëndimor. Sigurisht liderët serb dhe kosovar do të bëjnë kompromise të vështira për të arritur këto qëllime, por shpërblimet për popullin serb dhe gjithë rajonin do të jenë të mëdha. Sa i përket kësaj letre, gjatë së mërkurës, kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha se nuk e ka lexuar ende. Unë nuk e kam lexuar atë letër ende dhe natyrisht që nuk e kam shkruar asun. Prandaj besoj që Shtetet e Bashkuara të Amerikës vazhdojnë të jenë partneret miqt dhe aleatët ton kryesor. Profesori universitar Abid Hoxha thot se kompromiset nënkuptojnë njohjen e pavarësisë së Kosovës nga Serbia dhe krijimin e asociacionit nga Kosova. Kompromiset që do të bëhen kanë veç në këtë kontekst. Serbia do ta humbë Kosovën, edhe Kosova do të humba të idejnë që ka me qenë shtet ku nuk ka me pas institucione serbe. Dhe si pas gjitha gjasave, kjo asociacioni i komunave serbe, ose asociacioni i komunave në Kosovë, do tjetë një par strukture cila kom një japë drejta kulturore në arsim në disa fusha, e cila nuk ka me pas kompetenca të marrëdhënieve ndërkombëtare. Ndërsa një si çështjeve politike Ben Andoni thot se kemi ardhur në një kohë që politika jashtme amerikane ka nevojë për shënimin e një suksesi. Mendoj që kemi kaluar pak në kohën e Zotit Trump, kur Zotit Trump i duhej një zgjidhje të tillë diplomatike për të treguar sukseset e politikës jashtme. Më duket se në këtë stad është prap politika e jashtme amerikane, sepse po mundohet të bëj kompromis tashmë në dy vende të cilat e kanë jashtëzakonisht të vështirë kompromisin. Të tilla letra presidenti amerikan Joe Biden dhe sekretari Blinken kanë dërguar edhe vitin e kaluar, por theksi i tyre vihej sidomos në njohjen e ndërsjellë mes Kosovës dhe Serbisë.